hynë në universitetet e vendit 15% më pak student se sa një vit më parë. Po thuaj se gjysma e atyre që hynë në këto universitete në vitin 2012, në vitin 2013. Ndërkohë, qeveria shqiptare nuk ka parashikuar qovë dhe 100 darë kompensimi për rritjen stratosferike të qerave të banimit, nuk ka parashikuar 100 darë të vetme kompensim për rritjen stratosferike të ushqim të ushqimeve absurde dhe ndëshkuese janë për studentët tarifat që duhet të paguajnë për regjistrimin në universitetet e vendit. Këto tarifa janë disa herë më të larta në proporcion me rrogat se në të gjitha vendet e tjera të Europës. Një akt tjetër i shëmtur, totalitar, i pashemur në Europë, është vendosje e detyrimeve ndaj studentëve të mjekësisë për të firmosur rikthimin e shpenzimeve në qoftë se nuk pas diplomimit në qoftë se nuk pranojnë të punojnë në vendin e tyre. Ky është akt totalitar. Ky është akt i cili nuk ekziston në një vend tjetër. Ky është akt shkatrimtar për sistemin e shëndetësisë në Shqipëri. Studentët e mjekësisë kanë bojkotuar mësimin. Solidariteti im është i plot me ta. Unë bëj thirrje mjekëve dhe infermierëve në mbar vendin të solidarizohen me studentët. Të mos harrojnë se sot janë ata, por nesër duhet zëvendësohen nga ata që po ikin. Të ngrihen fuqishëm protesta. Këto që po ndodhin janë shkatrim masiv i ëndrave më të bukura të trive shqiptar, mbi të cilat duhet ndërtohet e ardhmja dhe Shqipëria e nesërme.